Një ngjarje rënd tronditi fusharzin këtë të shtun, ku nëna së bashku me dy fëmijët e saj humbën jetën pasi ranë kontakt me energjinë elektrike. Viktimat janë prendusha Kola 43 vjeç, vajza e saj e mitur 16 vjeçare, si dhe vajza tjetër 19 vjeçarja Sidorela Kola. Ato u gjetën të pajeta në banesë rreth orës 15:50. Mësohet se njëra nga vajzat ishte duke u larë në dush, kur ra në kontakt me energjinë elektrike. Në përpjekje për ta ndihmuar, drejt tualetit shkoi me shpejtësi nëna së bashku me të motrën, por dhe ato fatkeqësisht nuk mundën të mbijetojnë pasi zuri korrenti. Viktimat humbën jetën në vend, ndërsa policia nisi hetimet për zbardhjen e plotë të shkaqeve të ngjarjes. Një ngjarje e rëndë u regjistrua pas ditën e tërpremtes edhe në Tiranë, ku dy fëmijë të mitur, vëllezër me njëri tjetrin, u mbytën në liçenin e fshatit Prush, teksa ishin duke luajtur aty pranë.